Platforma Yolbenia është sërish jashtë funksionimit, pas hakerimit të faqes së Instat nga hakerat iranian. Akshi njoftoi zyrtarisht se shërbimet e Yolbenia nuk do të jenë të aksesueshme nga qytetarët nga ora 20 e datës 2 shkurt deri në datën 4 shkurt, të dielën në orën 10 paradite. Mos funksionimi përsëritur i portalit qeveritar sjell pengesa për qytetarët që duan të marrin shërbime të ndryshme në zyrat shtetërore. Sipas tyre, problemet e funksionimit të platformës janë kthyer në normalitet, ndërsa atyre ju mohohet marrja e shërbimeve dhe dokumentave zyrtar që ju duhen. Është shumë defektoze dhe ka sërëllatje të pafund. Për kthehet se nuk e krye funksionin si duhet. Kaq. Her ka, her s'ka dhe nuk po jep, nuk jep shërbim më shpejt se sa dikur me letra. Defektoze ka nevojë për rregullim dhe nuk jep rezultat, nuk ka dhënë rezultat. Më shumë pengon se sa nëse nuk punon ajo, duhet të punojë letra. Nëse s'punon kompjuteri, dhe punon loja, thotë tani thotë mbyll sistemin, nuk ka. Të ketë ma kujdes, ma kontrole, që qytetarët dhe biznes të kenë akses. Jo të pakt janë ata që ende paguajnë para tek personat që din të përdorin ose mbështeten tek ndihma që u japin fëmijët. Si do ta komentonit faktin që nuk jep ma akses për qytetarët, për bizneset? Po ka shumë nevoj, po ku e gjetë të vërtetën, të drejtën? Qa funksionale janë ato që kunis dim të i përdorëm njene, mosha jonë edhe shumë sineve. Unë kam djalin, të tjerët vene paguajnë lek dhe i plotsojnë. Kan shumë probleme, se nuk din t'i përdorin. Në përgjithësi nuk din t'a përdorin. S'kan fajta, ka defekte gjera, do t'i përbaloj më do. Problemet në sistem kanë krijuar kaos dhe kosto edhe për bizneset. Sipas njoftimit në platformën Yolbenia, në këto 2 ditë do të punohet në kuadër të optimizimit të shërbimeve publike dhe infrastrukturave të tyre mbështetëse.